Ministri Brendshëm Ervin Hoxha dhe ajo e turizmit Mirela Kumbaro kanë vijuar inspektimet në plazhet e Bregdetit Jon dhe Masat e Mara për një sezon turistik të sigurt. Nga Himara, Hoxha tha se ka prezencë të shtuar të efektive për gjatë gjithë Bregdetit për monitorimin e plazheve, trafikut, mjeteve të lundrimit apo zhurmës akustike. Kemi ndërmarrë një risi të re këtë vit për të shtuar forcat e policisë, të cilët do t'jenë të stacionuar në Vlorë dhe për gjatë gjithë Bregdetit. Drejtoria e policisë Vlorë është shtuar me 95 forca policie. Këtë sezon? Vetëm për këtë sezon, të cilët në krahasim me sezonet e tjera do të jenë të caktuar në detyrë për gjatë gjithë 4 mujorit në drejtorinë e policisë qarkut Vlorë. Ata do të shpërndahen sipas nevojave dhe do të kemi në çdo vit bregdetare 2 punonjës policie të patrullës të shoqëruar me një agent policisë. Këto do të bëjnë të mundur monitorimin e çdo plazhi dhe ardhin në ndihmë të çdo qytetari për sa i përket këtij sezoni, i cili do të jetë i monitoruar plotësisht me të gjitha forcat e policisë. Në fokusin ton veçantë janë dhe mjetet e lundrimit, të cilët shpeshherë lundrojnë jashtë kapaciteteve. Mbi ngarkohen me njerëz. Ngarkohen me njerëz të cilët përdoren në formën e pasagjerëve të caktuar. Kumbaro kërkoi bashkëpunimin e policisë kufitare për respektimin e rregullave të mjeteve të turizmit detar, po ashtu kërkoi nga të gjithë administratorët e plazheve private të respektojnë distancën 2.5 deri në 3 metra buzdetit si hapësirë publike, si dhe koordinim mes Bashkisë dhe Agjencisë Kombëtare të Bregdetit për mirëmbajtjen dhe pastrimin e plazheve. Ky plazh këtu është plazh publik? Plazh publik. Kemi një tjetër plazh publik të madh. Kemi një tjetër plazh publik me sipërfaqe disa herë më të madhe se kjo këtu. Po. Kemi plazh publik përballë nesh prapë që është sipërfaqe më e madhe se kjo këtu. Dhe gjithë plazhi publik i madh i qytetit Saran të Himarës. VKM-s që ndryshoi mënyra e dhënies plazheve me qira, si vjet na është liruar një sipërfaqe shumë e madhe, pra jemi diku 50-50 do të thosha unë, 50 publik, 50 privat në Bashkinë e Himarës. Po se ka mbaruar gjithë procesi, gjithë afati i shpërndarjes plazheve dhe ajo që na duhet dhe që në Himar ka funksionuar është bashkëpunimi edhe me Policinë Bashkiake, edhe me Agjencinë Kombëtare të Bregdetit dhe me strukturat e Policisë së Shtetit. Problematikat pak a shumë jemi tërkohën në komunikim me kryetarin e Bashkisë, janë disa herë zaptimet e padrejta të plazheve, por është bërë një aksion ku praktikisht disa zaptime në pjesën e Spilles edhe të Potamit janë çliruar. Janë çliruar dhe hapësirat të cilat kanë qenë të zëna nga njerëzit që kanë pas kontratë, pra nëse kanë pas sipërfaqe të caktuar, po dhe ato janë liruar. Gjatë qëndrimit në Himar, ministrat u takuan me pushues dhe biznese që kanë biçbare. Himar është një prej destinacioneve që tërheq shumë vizitor vendas dhe të huaj, ku sezoni ka nisur prej muajit prill.